Shikues nderuar, ju përshëndesim. Mirë kthyer sërish në NDV Podcast, ku edhe sonte do të kemi një tjetër personazh të ftuar. Ai është një djalë i ri, një aktivist, një pedagog, një jurist, por i cili beson se Shqipëria e ka një të ardhme. Dhe me ne sot është Adriatik Lapaj. Adriatik, përshëndetje, faleminderit që me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Dhe sigurisht në mua është edhe avokati, si çdo herë tjetër, Leonard Feraj. Përshëndetje, faleminderit. Adriatik, çdo herë pra zakonisht kur merret një iniciativë për një politikë të re, merret nga familja, nga shoqëria e afërt, por edhe nga njerëz tjerë. Si e shohin sot familjarët e tu, por edhe shoqëria jote, iniciativën që ti ke marr për të ndërmarrë edhe këtë lëvizjen politike të Shqipëria bëhet? Nuk kam hedhur në diskutim me asnjë prej të dy kategorive këtë që po bëj. Si ke pyetur fare? Të ndryshe. Do ta bëj edhe pik. Sepse kjo që unë po bëj është një thirrje brendshme e imi, është një ndjenjë që unë kam. Nga ana tjetër, është një detyrë ndaj të gjithë atyre njerëzve të cilët në këto vite më kanë dhënë besim publik. Kështu që në momentin që je personazh publik, fillon dhe bëhesh nga pak i të gjithë dhe jo vetëm i familjes tënde. E qartë. Nuk është çikë idealiste kjo nisma jote? Jo, në sensin, domethënë që ta rregulloj dhe sa do pak pyetjen. Domethënë, tezat e tua në publik, jo dje, jo sot, po në vijimsi, kanë qenë domethënë me një lloj idealizmi me tepri për kohën në të cilën jetojmë. A kam fjalën për Shqipërinë, jo për kohën europiane, sepse po të marrim domethënë europianizmin apo politikat amerikane, atë jemi shumë larg akoma ne, për me thënë drejtën. Po mua më duket shumë idealiste ajo që ju thoni në publik, aq sa dhe populiste. Ti vetë e ke parë veten pasyrë, ke thënë pritet valla, sepse më duket sikur un jam jashtë mode në këtë aspekt. Të jetë populiste do të thot që është në mod, jo jashtë mode. Jo, për ty dhe për mua ndoshta. Por ti flet për masën e gjerë, kam përshtypjen, apo jo? Për të rikthyer, sigurisht që familja ime është dakord me atë që unë po bëj, për te i batutës. Okay. Në lidhje me shoqërinë, absolutisht më kanë mbështet në vazhdimësi gjithë këto vite për çdo ndërmarrje dhe angazhim që unë kam bërë. Edhe unë jam në këtë pikë dhe bëj këto që bëj falë mbështetjes së tyre të pakushtëzuar. Në lidhje me pjesën e idealizmit, unë mendoj që idealizmi është një ushqim që i duhet çdo shoqërie. Fakti që ne kemi humbur nuk do të thotë që nuk mund ta rifitojmë. Këtu ka një mod të skeqes në fuqi, e cila për hir të së vërtetës tashmë së fundi po fillon të zhbëhet. Ke shpresë të zhbëhet? Po, do zhbëhet totalisht kjo. Do vi moda e smirës këtu. Të jeni të sigurt se këto ngelen. Do, domethënë këtë ke fjalën për këtë shekull, që jemi në gjallë, kam thënë. Jo, kam fjalën për këto vite. Për këto vite. Po, ka optimizëm i gjallë duket kjo. Po. Shoqërit sigurisht duhet të funksionojnë në idealizëm. Ku shkojmë ne jashtë në vendet e tjera dhe ndihemi shumë mirë që ato shtetet, dhe themi si su bë Shqipëria kështu, kanë punojnës policie dinjitoz, kanë ushtri dinjitoz, kanë sistem mjekësor dinjitoz, të gjejnë qytetar që s'ke pagu taksa në atë vend, po ku shkon te mjeku, merr një shërbim, a thua se ke qenë gjithjetë në aty dhe ke paguar taksa brez pas brezi. Ti kupton që përtej rrogës së ditës, mbi të cilën funksionon shoqëria dhe është normale, sepse të gjithë ne duhet të paguajmë taksat hetime, duhet ushqehemi, kanë dhe dozat e dhura të idealizmit. Kështu që unë mendoj që fakti që në Shqipëri kemi humbur është gabim dhe ndaj gjërat kanë shkuar për dreq dhe duhet i rikthejmë. Pra, është problemi i shoqërisë thotë. Patjetër, është problemi i shoqërisë. Shikoj, jeta jemi politik... gatu keq apo jemi prishur më keq gjatë rrugës. Shikoj, jeta publike e vendit, funksionet e ndryshme, sistemi drejtësisë, politika e merat, janë produkti i shoqërisë në cilin ne jetojmë. Sigurisht. Ashtu. Si do ta ndryshosh ti? Ja, po të shpjegoj. Problemi është që demokracinë ne e morëm gabim. Të kam motër ndjes, demokracinë e morëm si një sistem ku kushdo mund shkonde dhe të urinonde të parlamenti, e mund bënde qatë donte. Nuk e morëm si një sistem ku nga diktatura e individit që qe komunizmi, kalonim në diktaturën e ligjit, që do të thotë të gjithë jemi detyruar të zbatojmë ligjin, por të gjithë në kuadrët të ligjit sigurojmë të drejta dhe lirit tona personale. Tani problemi Shqipërisë është që demokracia u përkthye gabim, u përkthye si një sistem ku mund të zaptosh pronën e tjetrit,
si një sistem ku prona publike është pronë pa zot, si një sistem ku gjithë gangsterët mund të merren me politikë dhe mund të bëhen drejtues shteti, si një sistem ku të vjedhësh dhe të grabisësh pronën publike të bën burë të zot apo grua të zonjën. Dhe kjo është një gabim fatal që ka ndodhë në këto vite, i cili duhet ndryshuar. Pse duhet ndryshuar? Jo, si sepse, duhet ndryshuar? Po vim, po vim. Pse dhe vim të gjithë? Do vim dhe aty. Kjo u kuptua gjatë rrugës, dhe tashmë është evidente për gjithë. Tashmë të gjithë e dinë vërtetën. E dinë vërtetën që rruga që undoj që është e gabuar. Sepse prodhoi mirim, prodhoi një sistem shëndetësor i cili nuk gjeneron shëndet për qytetarët, prodhoi një sistem arsimor i cili nuk ofron dot shërbimin e dur kualitativ për fëmijët tan, prodhoi një shoqëri ku prindrit kanë mbetur vetëm pa fëmijët e tyre sepse fëmijët kanë ikur në emigrim, prodhoi një sistem ku të gjithë duan të ikin nga ky vend, dhe kjo është gabim. Tani si mund ta ndrojmë? Kjo mund të ndrohet vetëm përmes garës. Ne nuk na duhet të shpikim rrotën. Ne na duhet thjesht të kthehemi aty ku e nisëm gabim dhe të marrim tashmë vendimet e duhura për të korrigjuar. Stop, një sekond, një sekond. Dy. Nuk të lejon ty establishmenti po. Që ka zaptuar sipas teje edhe meje. Po. E ka zaptuar këtë vend? Po. Në mënyrë absolute që këto teza po. Të mirëqëna, un jam 100% dakord me ty, ha? Absolutisht. Po. Kjo është po zbdua të a, po. Po. Po problemi unë e shikoj tjetër kund, unë e shikoj domethënë që këtu është një mur i madh. Po, e vërtet. E tmerr, i tmerrshëm që dop jo mur. Po, okay. Që ti dhe unë bashk, po ti përplasim kokën aty, je sigurt që koka jone domethënë thyhet. Po. Tani pyetja është valla, si do ta hequn Edi Ramën deri dje Sali Berishën, sot Edi Ramën, sepse këta kanë krijuar jo thjesht një regjim. Se regjim kishte Enver Hoxha valla. Po Enver Hoxha të paktën kishte një gjë të mirë. Nuk e di ti e ke jetuar shumë më pak ku diçka më tepër. Se kam jetuar. Po, ti se ke jetuar dhe nuk e ke fare këtë ngarkesën, domethënë të psikologjike kam fjalën. Po unë që kam jetuar paksa. Enver Hoxha thoshte mos më shaj dhe mos, sepse ndryshon të vras. Kurse këta thonë. E dihet paktën. Po, e di. Absolutisht po mo. Domethënë duket sofizëm, por është realitet. E dihet paktën. Po, e di. Atë se shaj valla. Kurse ky thotë më shaj nga mjezi deri në darkë, se kam problem se unë do të vjedh ty nga mjezi deri në darkë. Dhe unë do të shpërfill ty nga mjezi. Po, po pra. Dhe kjo është më e keqe them unë. Unë e quaj këtë diktaturë shpërfillje. Po prapë, sepse hipokrizia dhe arroganca shumë herë më e keqe se sa kur tjetri të del përballë dhe thotë, "O Adriatik Lapaj, unë ty nuk të tonë nips, Lapaj." Lapaj. Fal. Se ata që vinë nga Amerika dhe më nga po. Jo, okay. Jo, ata po, ata vërtet. Ata e kanë lënë shumë të tësuar. Është vërtet e kjo. Shikam nxirrin në nxirrin e tempi do kthehen ajo tema aty që sa vërtet, po s'ka problem. Po si është domun, si do ta bëjmë ne këtë? Ja ma trego pak. Ma thuaj domun sikur unë të isha 6 vjeç. Dakor ti. Shiko, aq sa e vështirë duket, aq e thjeshtë është. Pse është e thjeshtë? Fuqia politike, qoftë në një sistem të kleptokracisë si ky që jemi ne sot, dhe të anarshisë si ky që jemi ne sot, gjithsesi buron në vetvete nga vullneti popullor. Përgjithsisht ky vullnet në shoqëritë të tjera është i blerë, është i korruptuar, është i presionuar përmes dhunës, e merat deformimit të votës, e merat me radhë. Tani shoqërit në një moment caktuar vetë ndërgjegjësohen ose ndërgjegjësohen nga elitat e veta. Ajo që ne po bëjmë tani është vendërgjegjësosh. Është që përveç vetë ndërgjegjësimit që po ndodh për shkak se e pan që ngelen pa fëmijët e tyre, e pan që kjo marrëzia e vjedhjes pronës e zaptimit nuk nxori asnjë në dritë. Asnjë nuk nxori në dritë. Përkundrazi, të gjithë ngelëm në një shtet rrëmuj rropa topa. Vetë ndërgjegjësimi ka ndodhur ndër vite dhe po ndodh. Ajo që ne po bëjmë tani është si një elit e re, e një epokë intelektualve të rinj, të bëjmë sa të mundim ndërgjegjësimin edhe më të shpejtë të qytetarëve për faktin se ne na duhet të kthehemi te e drejta. Tani, bashkimi jon, njerëzit, nuk të le dot, domethënë ti të bëjmë dialog, jo monolog. Jo, dakord. Sepse është tema e bashkëbisedim. Bashkëbisedim, absolutisht. Po. Shiko, jam shumë dakord me. Problemi është domethënë që sot njerëzit e shikojnë domethënë ato nevojat imediate saç kanë hundur në tyre. Tu. Jo, kjo s'është e vërtetë. Po pjesa më e madhe po, sepse unë po ta vërtetoj në bazë të votës që kanë dhënë. Po kjo s'është e vërtetë. Po më falni sekond. Po më. Në fal, për çfarë arsye do duhet që ti jepesh Rion Veliet një mandat tretë në Tiranë? Nuk po kalojmë jashtë Tiranës. Nuk po kalojmë. Ky njeri ai erdhi dhe tha do bëj moratoriumin e ndërtimeve në Shqipëri sepse ne kemi në Tiranë 12,000 pallate ashtu apartamente akoma të pashitur. A tha ky njeri domethënë që unë Tiranën do lulzoj në ombrellën time?
dhe këtu do ketu 24 orë, tani a jemi në mandatin e tretë e Erjon Veliajt, për ta marrë si shembull, s'ndryshoi asnjë gjë, e fitoi kundër Belind Kliçit me 60.000 vota. Tani teza juaj mund të jetë e tillë, shikoj. Teza është shumë e thjeshtë. Jo, ti bashkë ata, po do ta bëjmë bashkë. Po ta bëj pyetjen. E di se aty do dilni. E di shumë që ti do thuash, po shikoj se ky Belindi nuk ishte fort i denj, po e them unë. Po e them unë pra. Okay. Nuk ishte fort i denj si kundështari i zotit Veliaj. Kurse unë them përkundrejt një personi që ka gënyer në masë të madhe, edhe një cop gdhëtjet këtë mata, unë do preferoja të votoja këtë gdhën, përkundrejt këtia që më ka gënyer sy për sy. Okay. A është kjo logjika apo jo? Jo. Ma thuaj pse? Sepse të dy bashk, gjithë kandidatët e marrë pjesë në garë, morën më pak vota se gjysma e votave të gjithë banorëve të Tiranës, që do të thotë a priori më shumë se gjysma atyre që mund të votonin nuk dolën fare në votim. Jo, s'dolën fare, siçin fare këtu. Jo, jo, në Tiranë, në Tiranë, po më lër ta mbaroj tani. Jo, jo. Në këtë argument un mund të ta pranoj në Ersek. Në Tiranë numri i emigracionit është shumë i vogël në raport me banorët që jetojnë këtu. 15% është, 15%. Jo, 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 Tirana është çdo ditë në dyndje, që do thotë njerëzit banojnë këtu, që është një qytet i banuar. Ajo që un po them është kjo. Masivisht njerëzit nuk dolën në votime e para, e dyta. Mes një partie që ka të gjithë pushtetet sot dhe një opozite e cila ka 2 vite e gjysmë që zihet për vulën dhe ka 6 vite që nuk bën detyrën të paktën detyrën e saj funksionale, sepse hoqi dorë nga zgjedhjet, nga mandatet e në kaluar, hoqi dorë nga bashkitë, bojkotoi zgjedhjet, pra, si rradhë bojkotoi mandatet, bojkotoi zgjedhjet, më kupton? Ka 2 vjet që zihet, 2 vite gjysmë që zihet për një copvul. Dhe kjo bëri që njerëzit mos krijojnë besimin e durr dhe kohezionin e durr për t'i përbaur partisë pushtet. Sigurisht që partia në pushtet x% të votave do t'i nxjerrë, edhe në nivel kombëtar, edhe në nivel lokal. Pse? Vendet e punës, interesat, lehtë e ndërtimit, blerja e votës, presioni. Po pra, këto janë shumë, të lutem, nuk janë shumë, sepse po të shohësh sot në Tiranë, ai që është kryetari i bashkisë sot, e qeveris qytetin me as 20% të votave të qytetit, që do të thotë, ka një depozit prej 80% të votave, ose 70% se duhet të ulem të abime statistik, që sot nuk e ka mandatuar atë që është kryetari bashkisë, që do të thotë, përgjigja është kjo. Sot, në një masë shumë të madhe, ka ndodhë një ndërgjegjësim. Ajo që duhet bëjmë është ta bashkojmë të kohezion të masë social për t'i dhënë në vazhdim qytetarëve mundësin që të kenë përbauje opozitare reale. Këta nuk i qortohen ti këta që s'kanë dalë zgjedhje? Ky është proces. Shoqëria flet edhe përmes bojkotit. Të bojkotosh do të thotë edhe të japësh mesazhe të qarta. Po bojkotove ti Adriatik, jo, s'ke drejt në fjalës fare, jo, as të kërkosh llogari pastaj fare. Shqiptarët, ja më dëgjoj. Shqiptarët përmes bojkotit kanë paraqitur refuzimin e tyre ndaj një klase politike e cila nuk i përfaqëson më. Bojkoti është mënyrë votimi. Pra, bojkotimi masiv i dy palë zgjedhjeve të fundit, dhe lokaleve dhe politikeve, tregon qartë që qytetarët e këtij vendi janë ndërgjegjësuar dhe qytetarët e këtij vendi janë shprehur përmes refuzimit. Pra, dhe ti po thua që këtë target group qytetarësh votuesish, domethënë që ti thua domosht që këta janë të shumtë, keni shansin, do më thënë që ti, jo, nuk po them ti joshim, se duke fjallë negativisë nga, por do më thënë ti afrojmë në atë që ne, juve keni si ide, si aksion politik, si... Unë mendoj që i gjithë kjo pjesë e popullsisë, po dhe nga një pjesë e madhe atyre që kanë dalë, po që nuk e kanë gjetë vetëm, po kanë dalë se e kanë thjeshtë që kanë ezauruar drejtë në votës, ka vënd që shoqëria shqiptare të riorganizohet, dhe shoqëria shqiptare të shkojë te parimet, pra të kërkojë parimet, që do të thotë. Në këtë rrugëtim që ne kemi nisur shumë, nuk po kërkojmë në asnjë rast një mandat sot, po kërkojmë rregullat e lojës, sepse ne besojmë fort që vendosja e rregullave të lojës mund të përmirësojë të gjithë hallkat e qeverisjes së vendit dhe të shoqërisë. Si do ta bësh? Përmes masivizimit të ideve tona, që do të thotë. Shkuam në Rrëshen, na pritën 600 qytetarë. Shkuam në Pogradec, ishin 800 qytetarë. Shkuam në Çrëncika, shkuam në Milano, na pritën qytetarë. Shkuam në Firenze, na pritën qytetarë shqiptarë. Duke krijuar këtë kohezion të masë social kudo, duke u folur njerëzve, duke i dëgjuar njerëzit, duke bërë propozime ligjore konkrete, sa i takon ligjit për kodin zgjedhor që bën fjalë për hapjen e listave, kodi zgjedhor sa i takon drejtës së votës së emigrantëve, duke bashkuar këto vullnete dhe duke i imponuar ato përmes masivitetit,
të jesh i bindur që ne do ja dalim gjithë bashkë që të imponojmë këto standarde. Gjergj Borazi, për të arsa raste, po. Erlin Qori, Endri Shabani, po. Madje Endri ka dhe edhe parti real, në më thënë, ka marrë dy herë në zgjedhje, pjesë në zgjedhje. Po. Që kanë artikuluar, nuk po them fix teza tuaja, po paka shumë, në më thënë, një loj ndryshimi. Po. Që të tre, të dështuar. Nuk është uruar dështimi atyre, që të kuptohemi. Se janë të dështuar? Po janë. Jo. Po nuk janë, për mendimin tim janë. Jo. Po ti tani në qëfë se nuk je aty, dhe të kesh mundësi që brenda institucioneve, të mundësh dhe më thënë, sa do pak, kjo të vësh në jetë... Kjo ka qenë proces. Demokracia është proces. Po të ne nuk jetojmë në 200 vjetë të atyri tani. Ne duhet jetojmë sot. Po, ju mund mos jetoni 200 vjetë, po ajo që po themu në shkjo, që jeta biologjike e njëriut me jetën e një shteti, janë dy gjëra që nuk shkojmë për. Ja, ata jam dakord me ty, unë, pas e ti da më këthesh të pelazgët, janë dakord, mua? Ajo që po të kthej unë në shkjo, fakti që nuk janë arritur rezultatet të plota, për shumë, zure Endri Shabanin si shumë. Po. Unë jam një nga njërëzit që kam bledh firma bashkë me Endrin për hapjen e kodit zgjedhor herën e kaluar. Nuk u hap plotësisht, po u vendos hapja... Heqja e hersit. Ata bën manipulim. Ne ishim për hapjen e plot, e kërkuam plot. Okay, po ata diçka. Bën trikun. U arrit diçka. U arrit diçka. Tani kjo diçkaja mund të bëhet shumë diçka, pra mund të hapet plotësisht. Pra okay, janë dakord aty. Pra janë disa hapa. Ajo që po them është kjo, nëse shpiksi i lampës elektrike do të ishte kufizuar në dështimet e pararendzëve të ti, ti jesh i sigurt që do ishim në errësirë. Tani, para se ai ta shpikte, janë bërë 1200 mesatare, të paktën 1200 eksperimente për ta shpikur dhe për ta realizuar. Nuk ishte realizuar, por çfarë ndodhi? Nuk u dorëzuan disa breza njerëzish, e tentuan, e kërkuan, derisa dikush e arriti. Po të kishim ndonjë te ai boti, ai burri që u hodh nga kua i fel me ato kradh, se me ndonë dhe që do fluturon dhe aq kohaj, dhe vdiq, ai vdiq, do kishim ngel te karroca me rota. Nuk do kishim avancuar te avionet, edhe sot në Amerikë do shkonim për një vit me ato anijet me vela. Tani, çështja është që ky është proces, fakti që të tjerë kanë dështuar, ose unë nuk i quaj dështime, por nuk e kanë realizuar të gjithë qëllimin, që e kanë pas pozitivist, mendoj unë, nuk do të thotë që të mos e provojmë deri sa të realizojmë. Unë nuk po them që jam i përzgjedhuri për ta bërë këtë gjë, pra kam aftësi të jashtëzakonshme. Ndryshimi i asaj që ne po bëjmë, me atë që është bërë nga pararendësit, të cilët qëllimin e kanë pas të mirë, gjykoj unë, është ky. Është shkuar për të kërkuar mandate politike, pra është shkuar dhe i thënë, më zgjidh mua deputet, më zgjidh mua kryetar bashkisë, se unë do e bëj më mirë. Ata mund të kenë qenë djemë dhe vajza më të mira, vërtet. Por ky nuk është një argument bindës. Ne nuk po shkojmë t'i kërkojmë kujt mandat. Dhe po i ftojmë dhe këta koleg që të bashkohen në këto ide. Ne po shkojmë dhe po themi njerëzve, hajde të bëhemi bashkë për të vendosur rregullat e lojës. Të më thënë po thua që ti në 2025-ën për shembull ti mund të kesh një front të këtyre grupimeve, le të themi, domethënë të reja. Se përjashtoj që të gjithë njerëzit që janë për lirinë e votës, hapjen e garës, ligjin për referendumet, depolitizimin e administratës zgjedhore, votën e emigrantëve, mund të jenë pjesë e një fronti të madh opozitar për të kërkuar, për të krijuar më në fund një ofertë reale për ndryshimin e këtij vendi. Lulzim Bashën disa të thres tani domethënë në ekran se dhe ai është ka të njëjta teza si kundër ti Adriatic Lapa, edhe ai do vi me Juve më duket. Pas këtyre. Shiko, kini një gjë parasysh. Të gjithë këta që janë në skenën politike aktuale e kanë pas mundësinë ta kushtëzojnë bërjen e këtyre që ne po themi. Por nuk e kanë bërë kur kanë pas mundësinë. Apo s'kan dashur? Nuk e kanë bërë pra. Nuk i hyj unë arsyeve pse s'e kanë bërë. Fakt është që kur ne kemi çuar firmat për hapjen e kodit zgjedhor dhe që u vendos hersi si hile, se bën hile, Zoti Basha dhe të gjithë ata që janë sot në spektrin politik kanë pas mundësi që përmes votës së tyre ta realizoni. Apo s'është kështu? Si, po atë prandaj tas apo ta thash? Ashtu. Tani s'ka dashur ta bëj. Tani ne nuk po. Ti do ta thuash edhe mua, s'ka problem. Po, tani ne po themi këtë gjë. Pendesa është një gjë që mund i vlej kujdo. Nëse janë penduar, shumë mirë. Mund vinë, ëh? Jo, dakord jemi ne. Mund ta avrojnë ata. Jo, dakord jemi ne që të bën ta shprehin vullnetin për këtë gjë. Si ai këtë problemi e di se çfarë mund ta ketë ai. Dakord, po do vi aty tha atë ku është ajo tavolina, domethënë se tavolina ka përshtypjen nuk jetë rumullakët. Do doj të ulet në qend në krye fare, si do e bëj ali. Unë s'po kërkoj post për vetë. Jo, ai. Ti më thua shqetësohu çfarë posti do marr ti. Unë nuk po them të shqetësohesh, unë po e them atje. Unë kam për deklaratën që se kishë bërë njerin në këtë vënd
pa dash ti bje gjoksit, nga Vlora jam origjin, un po. Un kam thën, jo po mos e kishte këtë nga Vlora, do ta besonim tepër. Hajde ti bëjm, kam thën, këto gjëra, pra këto pika që demokratizojnë Shqipërinë dhe po ka ndonjë merak për postet, un i pari të rihiqem 15 vite nga jeta publike, nuk dua postet. Adriatik. E kam thën un, se kam problem, pse? Sepse un vërtet besoj që këto duhen bër, se po u bën këto. Po u bën këto. Shoqëria do funksionojë më mirë. Mua shumë do mshijoj më shumë gjyqi që bëj. Pse? Se sot un kur nis një gjyq, them këtë gjyqin e mbaroj kur të shkoj 45 vjeç. Oh, po pritem fuqit. Më se vrap. Më jo, më aty je. Jo, nisë. Një lloj jemi. Oh, më pritem fuqit dhe mua fillon dhe më shëmtohet profesioni. Nëse ne ndërtojmë një shtet të së drejtës, ku gjërat fillojnë funksionojnë dhe merita ecën përpara, meritokracia, atëherë ne në çdo fushë jetës do fillojmë të sistemojmë gjërat dhe profesionet tona do na shijojnë. Pra kjo nuk është çështje të bëj dikush karrierë. Më beso për këtë. A kam un ego të mia? Kam dhe un ego të mia. Shumicën kam lënë në shtëpi, për sa kohë jam fut kësaj rruge. Po egoja ime më e madhe është thjesht të bëhet. Pra un dua të jem një nga ata që e bën. Kaq. Sa vite ke Adriatik që mendon pra e bluan me veten tënde që Shqipëria mund bëhet? 13, që ditën që kam nisë angazhimin në jetën publike, atëherë shumë minimaliste si aktivist i thjesht ndaj aftësa ku bëshin protesta e gjëra të tilla, kam qenë student fund studimeve, kam 13 vite. Ç'a thua ti në momentin kur do të ngacmë sa të ke mundësi? Sa duash, un po si shaj jap. Po si shaj jap. Po për ta, nuk ta shaj hallin, nuk ta shaj hallin pra ti, po si përgjigjesh ti për shkak të televizit? Kur të thon, domethën, kur mundohen të ta atakojnë me iden, a mos edhe ky Sorosian është. Ose akoma më keq akoma, sepse ne kemi del të keq këtë inatin e shqiptarit, domethën, kur nuk mjaftohemi kur sta dalim dot kështu politikisht apo profesionalisht, fillojmë me kapim me rrobat e shtëpisë. Keti në atë vetdijen tënde të përbërësme që thua, ore, po, fuck it, më burrë, po merrem hiç me këtë histori më. Se çka kuptimi ka? Un po dua me idealizmin tim. Tu jap diçka? S'kam fare nga këto dyshime. Fare hiç fare, hiç fare. Fare. Sepse unë e kam ndarë mendjen. Problemi është për njerëzit që kanë dyshime në atë që bëjnë. E kam ndarë unë këtë mendje, që do të thotë, nuk je Sorosianti. Ma pyet tamam dhe të përgjigjem. Po, nuk je Sorosian, sepse unë pyet për ata, jo për veten. Ajo që çfarë është Sorosian, se nuk e. Domethën ti je një person. Sorosian në Shqipëri bëhesh kryeministër burr. Ai është kryeministër. Po pra ti do të bëhesh kryeministër. Po, se po e thoni sikur ore nuk është antielektorale ai. Jo, desha të them. Shokët e ati janë me pushtet këtu. Ti nuk deshe të bëhesh. Ideja është domethën që një person i cili është sponsorizuar nga Soros. Zero sponsorizim. Dhe nuk ka asnjë ndikim asnjë person tjetër në rrugëtimin tim, zero. E kam shpjeguar disa herë dhe e kam thënë, un jam avokat i cili ka përfaqësuar subjekte pafund dhe këtu mbaron kjo histori. Është ja legjenda urbane të cilat po të ishte ashtu, do ta thosha me krenari, më beso për këtë gjë, se nuk është keq të kesh miq të fuqishëm në botë. Jo. Dhe unë do doja ta kisha me dhënë drejtën transfare, po. Po ta kisha do ta kisha se nuk është hall të kesh miq të fuqishëm. Jo, unë të ngacmova. Po tani ti bie gjoksit kot. Jo, unë të ngacmova këtu për faktin, domethënë, sepse ka shumë teza që jeni ngacmë, s'është ngacmim. Është ama se ai e ke parasysh. Deri hene fundit fare, domethënë, në media doli kjo pjesa ama se vendri kujt është ai, duke u nisur nga, domethënë, a thua ti se të gjithë njerëzit në këtë botë janë pa cene fare? Unë jam vendri aty, vendri aty i cili, për shembull, ja ta them unë, i cili, pse njerëzit. Jo, nuk e kisha për gjë. I cili është gjyqtari që ka çuar në gjykatë kushtetuese ndryshimin e komisive në këtë vend dhe ja ka dalë që ndaloi ndryshimin e komisive nga shqiptarët greke. Ai ja. Do ta kisha thënë më përpara. Po ja e thash këtu, e morë lajm. Pra as gjyqtari që ka rrëzuar ligjin për ndryshimin e komisive në Shqipëri. Kaq. Ky jam. Që ka bërë keq ai. Jo, unë smaj përgjegjësi fare për punën atij, për veprimet e tij. Po ta thash me çështje fare. Meqenëse po mkapim me këtë pjesë. Unë vetëm një përgjegjësi mbaj në këtë botë. Është bija ime deri ditën që mbush 18. Kaq. Atë e kemë detyrim për saktim. Po, ligjërisht po të bëj gjë ajo, përgjigjem unë. Po. Për të tjerët, nga babai e mëtej, janë individ, bëjnë punë, se ne jemi jurist, në kuptimin e kemi formim profesional bazë. Në këtë kuptim, përgjegjësi unë e kam për Adriatic Lapën dhe bijën, deri tani. Të tjerët, po ka bërë në shkelje ligji dhe ai që përmende, për veshi edhe te vëndi.
Po ja vërtetuan që nesër. Domethënë ti si kam sikletun. Si, ti nuk je si sa liberisha që mbron dhëndrin e vet, domethënë nga nga mendoj që njeriu që shkel ligjin duhet shkojë para drejtësisë dhe kush e shkel shumë ligjin duhet vjen në burg. Kështu që nuk kam as siklet. Edhe zotria që përmendej, po e ka shkel e ka ndonjë prov, po ka ndonjë pasuri të padeklaruar, ndonjë gjë të tepërta ose Adriatiku ka marrë ndonjë pasuri nga ai, t'ia gjejnë edhe mua bashkë me atë në burg. Harrohet zero. Kaq. Ka ndonjë prov, t'ia çojnë prokurorisë, ta marrin, ta hetojnë. Po ka bërë ndonjë gjë ai qytetari zakonisht. Po ky problemi qëndron këtu që këta pa prova e futëm në burg, se tani dolëm në atë në fushën juridike. Nuk të fusim dot pa prova, i drejti zhytet, por nuk mbytet thot popull. Dele vërteta gjithmonë. Dele vërteta pasi ke bërë ca. Po mirë tani. Po ti e di shumë mirë që sot në Shqipëri ka më shumë të paraburgosur sesa të dënuar. E di un këtë, po e vërteta del tani. Këtu jetojmë tani, kjo luftësh, në kënet do bëhesh një çikpis për ta tharë. Kur i hyet kënetës për ta tharë, është një kënet këtu. Tani duhet tharë kjo, se në Angli malaria, duhet tharë. Kur i hyet për ta tharë, ti nuk vetë do të me atletet e padaunat barda e të thuash u brapis. Tani unë e di këtë gjën, në këtë betejën për ta tharë, do kapet lopata, kazmaja, do thahet kjo, do bëhemi pis, do t'i fusim një dush në fund, po do ta thajmë për të tharë. Sa kohë do na duhet? Nuk ka, atë, nuk ka apo s'ka një target, limite, këte vendosin qytetarët, por e rëndësishme është që ne po mbjellim farën, çdo ditë nga i farë. Do të thënë, ti në 2025 për shkak të mund të ndodhë që unë dhe familja ime, nuk e di gjë, se ti je pa lexuar këtë. Do ta japë këtë unë përgjigjen time. Mund të kemi të drejtën që t'ju votojmë ose jo? Këte vendosin qytetarët. Po po të përgjigjem si ti. Dakor më po, ti tani ke ca një program afat shkurtë dhe një program afat gjatë. Ky afat gjatë i ma the. Programi afat shkurtë tani. Programi jam bindjet. Mos më thuaj që afat shkurtë ke deri nesër. Kam siklet fare. Po. Nëse qytetarët masivisht na ndjekin dhe un shoh që ka vullnet popullor, do përbahem dhe nuk iki betejës. Dhëm për dhëm, sy për sy, çat dushti. Shqipëria bëhet është formacion politik i regjistruar apo është Shqipëria bëhet është organizatë sot? E regjistruar në gjykatën e Tiranës dhe funksionon në bazë të ligjit për organizatat jo fitimpruse. Është lëvizje. Ne nuk kemi një ligj për lëvizjet, por ajo është një formacion i ndërtuar. Pra nuk është parti politike. Jo, nuk është një parti politike. Organizon aktivitete të cilat kanë thel politik, por nuk është një parti politike. Rrugës, qytetarët nëse mendojnë se kjo duhet vi si një ofertë e përfaqësimit politik dhe në parlament dhe në bashkitë e vendit, do ta transformojmë pa diskutim. Adriatik, partitë në vendin tonë pra këto vitet e fundit kanë ofruar hajde bëu pjesë e jona dhe të thonë që kjo është pjesa jote e tortës, po themi. Jo, nuk ka qenë kështu. Më kanë ftuar. Më kanë ftuar për të qenë për të kandiduar ose për të angazhuar në funksionet të caktuara, nuk kam pranuar në mënyrë sistematike. Kaq ka qenë, po është proces normal ai. Po mirë, këtu mund t'i thuash sa gjëra tani. Rama të ka joshu më shumë apo Basha? S'ka asnjë. Këto janë çështje që më takojnë mua, nuk ka problem. Po mirë, këtë je njëri publik, tani nuk pandet pyet. Unë jam njëri publik, po nuk mund të dal edhe pa pantallona në publik. Fakti që jam publik. Kjo ishte pyetje për të dal pa pantallona? Jo, pra s'ka lidhje. Këto janë gjëra që s'lidhen. Fakti është rezultati. Rezultati është që Adriatiku i ka rezistuar çdo propozimi, çdo tundim, kaq. Sepse ka dashur të jetë vetvetja. Se kam dashur të jem ky që jam sot, pra që të flas atë që mendoj edhe që të luftoj për këto parime. Pra, do të thënë i varfër, por i shëndetshëm. Unë besoj shumë te sistemi, te formula, që do të thotë ti mund të jesh njëri i jashtëzakonshëm, po se nëse e di që ka aty burra gra fantastik sot në politik, besoj unë i njoj pjesë të tyre. Po të kishin qenë një sistem të hapur do shkëlqenin. Por janë të ndrydhur për shkak të formulës. Tani sot formula është e tiu, është një gojë e madhe që hapet ama mua çit tër ditën dhe ti je shumë çakizi, ti je me aromë të mirë, je shumë je orbit. Shkon aty brenda, ta hajo, të përtyp të përshtyn. Ky është sistemi sot. Ajo që ne duam të bëjmë është hapim garën që të mirët mos jenë thjesht një çumçakizi për ty për nesër dhe i pushtyrë në shesh. Ka që thjesht. Po nuk e beson që kjo gjë është infektuar aq keq, sa që të duket domethënë që thuajse e gati e pamundur fare domethënë që të ndodhi një gjë. S'është e pamundur, është plotësisht e mundur. E para një duhet ndryshohet kodi zgjedhor. Një. Po pse çka ka kodi zgjedhor? Zoti ka bërë kodin zgjedhor që jo, se ka bërë Zoti, po duan ca vota ti në parlament që ai që i ka votat nuk do t'i bëj. Po mirë, po se bëri do përbahen politikisht dhe do t'i themi qytetarëve tani votoni o ata që se bëjnë, o ne të tjerët do krijojmë masivitet dhe do fitojmë çka. Gatik.
tani në të njëjtat kushte, nëse dhe Turqia për shkakun po ta marr si rast krahasimor, edhe Rusia e Putinit. Po Erdogani dhe Putini kanë 20 e kusur vite në ato vend. Kë krahason ti? Ramën. Putinin, Erdoganin edhe ato mega shtetet me këta, këta tigra letra, por po e të vazhdo brani. Si që kanë tigra letra? Tigra letra për një shtëpi që kanë ngelur me një milion e gjysë. Ta janë ata zotri që pasi ishje si tigra rrugëve të Tiranës, këta janë ata që ikin me bishë në shalë kërë vjetë drejtësia pasë edhe e peti si iku a i kaluajnë. Regu, cili iku i kaluajnë? Ja i ministri që iku për tërnatën. Ate e lëshoj kush e lëshoj Adriatik. Zotri, ka një reform në drejtësi. Që ti i beson asaj reform? Që i kam besuar sistematikisht. Po? E kam mbrojtur fuqishëm. Po? Edhe kur në zori nga sistemi atë që më akuzojnë mua si vjerrim, jam i rregull. Kam vazhduar, e kam mbrojtur, pse se e besoj fort. Dhe ka një spak, hapi deklaratat e mia, edhe të vjetshme, edhe të parvjetshme. Po? Dhe e kam thënë me afate fikse që do ndodhte tani, që kush e merë jo seriozisht do ketë pasuja shumë të rënda, zotri. Kaq, mos i quaj këshuti. Do më dhe ti thua që spaku për ty është regulatori më i madh që mund të... është një instrument ligjor i cili t'i është i bindur që do korektoj shumë gabime në politikën e këtij vendi. A të bëj një pyetje unë? Po. Se je jurist, avokat, sikur do jam unë. Po. Më tregoj një vend të Europës, mos po largohem shumë larg, po, ku mblidhet prokurori dhe gjyqtari dhe thonë, marrë një vendim, fusin një mas sigurie neve, Leonard Karajt shkoj i ca ditë në Burg. Provat ja gjejmë asem rapa. Ky është kodi penal i Republikës Shqipërisë. Asi vënd se bëmë këto. Po atërës. Po ka nevojë për ndryshime. Po ti nuk mund të bësh ndryshime duke privuar lirin time në mënyrë totalisht pa drejtë. Sepse është, ky jam marrë për Maltezi, apo të gjithë të tjerët. Kë pjesë ke, për ja masat e sigurisë, masa në munges. Po, masat e sigurisë munges dhe jashtë jepen, nuk është problem kjo. Tha se po, nuk jepen, nuk jepen pa e thirë njëherë madratik. Jo, masat e sigurisë. Nuk jepen pa e thirë njëherë tjetërin dhe ti thua, shiko, ti ke mund ti dyshore se ke bërë këtë shkelje. Jo, masat e sigurisë, ndaj quhet masë sigurie, masat e sigurisë jepen dhe jashtë në. Po mblidhet kushet. Ky prokurori dhe ky gjyqtari dhe po e futin brenda këtë. Ai çon prova, tjetri vendos. Masa e sigurimit është një masë e shtrëngimit e përkohshme, e cila duhet verifikohet pastaj edhe nga shkallët më të larta, ti e di më mirë se unë, që është apeli brenda një afati të caktuar, gjykata e lartë në shiko. Kini që parasysh. Po të flas për spakun sot, ë? Unë besoj te strukturë. Po nuk po them se s'besoj. Po unë kam përshtypjen domethënë që jemi në tej kalim të lirive po, dhe të drejtave njerëzore. Çdo strukturë. Ti nëse ti e pranon dhe thua, ok, jo, ne vetë për të mirën publike, për të mirën e madhe, sepse jemi zhytu keq. Jemi zhytu keq. Atëherë po e pranojnë domethënë jo, që të na ndodhë dhe kjo jo, derisa të rregullohet. Jo. Me janë dakordun. Jo. Le të jetë kjo një gjë, po ja për kjo është. Kanë shkelje procedurale te kjo. Sigurisht ka. Jo, po më pyet, do më pyesësh. Po ka. Ka. Okay. Sa i takon masës, ka. Po, këtë disa të ndonë. Po, nuk mundet vendoset një masë sigurimi ndaj një të zgjedhuri Parlamenti Republikës Shqipërisë pa marrë autorizim nga parlamenti. Nuk mund të ndosë. Pa të së që ka i ka qimi i kësë paku? Më dëgjot tani, më dëgjot. Po. Se unë kam një marveshje me të vërtetë. Qështja është me që se po më pjot për këtë rast. Po. Masa e sigurimit pa marrë autorizimin nga parlamenti është në shkelje të kodit procedurës penale dhe në shkelje të ligjit. Por e kushtetutës atë parë. Më dëgjoj me mundi, edhe të kushtetutës. Por kjo nuk e cënon themelin e çështjes. Kjo është vetëm sa i takon masës. Themeli lidhet me provat e çështjes. Tani vim këtu. Zotri, ndodhi kjo procedurë përpara pak kohësh me ish-ministrin e financave? Po. Çu ndodhi? Ja, një sekond, më dëgjoj. Ndodhi ndryshe, më dëgjoj. Atë të shoqë. Se duhet të kuptojmë edhe dinamikat e gjithë. E zbatuan rigorozisht kushtetutën dhe kodin ata aty? Po. E çuan kërkesën në parlament për ta marrë miratimin? Po. Iku ai zotria me pasaport nga kufiri si zotri? Sigurisht. Më dëgjoj tani. Po. U çuan shumica dërmuese gazetarëve me radhë dhe than si e lati u këtë tik te jashtë shtetit. Ndodhi kjo apo jo? Po ndodhi. Ndodhi. Po. Tani në këtë rastin e dytë, po, që unë se besoj fare që zotria në fjalë do ikte për shkak të karakterit që ai ka. Po, edhe unë këtë them, jemi dakord këtu. E kam bindje unë, ai nuk ikte. Ata për shkak se ligji është i ndërtuar gabim sa i takon lejes të parlamentit, unë besoj fort që ne duhet të heqim çdo imunitet për deputetët. Apo prita. Po hiq atë, këtë dhe pastaj bëj. Jo, po dale pra dale. Për të evituar këtë që ndodhi herën e kaluar, ata me vetdije ndoshta kanë bërë këtë veprim, i cili
për mua është shkelje procedurale. Po gjykata ka për ta evidentuar si shkelje, mos u shqetësoni ju në këtë punë. Jo, nuk po shqetësoa, pastaj, po e kap si një. Shiko, ajo ne e pranojmë që është shkelje. Çështja është themeli i çështjes. Më kupton? Ata kanë ndjek, në gjykimin tim kanë ndjek këtë logjik, sepse kur ndodhi herën e parë qiku, ai të gjithë juturën strukturës dhe thanë si e lati ikte. A thanë gjithë? Po, është vërtetë. Po tani keq kur e bën kështu, keq kur e bën kështu. Ajo që e liqshme herën e parë. Kjo e dyta është e paliqshme. Në rregull. Po sigurisht, po neve duhet jemi tani, me. Tani ajo që duhet bërë është të shëmbet ligji që jep imunitet deputetëve. S'ka zotri pse të merret miratim në kuvend. Nëse prokuroria të heton dhe vendos gjykata, çfarë për çfarë duhet merret? Po jam dakord, më hiqi nga hiqi në 1972 në statuta. S'ka asnjë njeri duhet këtë imunitet. Por ama, siç i thon asaj aksiomës së vjetër në Amerikë, në ligjin anglosakson, më mirë 10 kriminal jashtë se sa një i pafajshëm brenda. Në rastin konkret, ti me këtë lloj procedure, dakord, ti njollos të gjithë procesin në vijim, se ti vërtet mund të thuash mua që shiko, themeli është tjetër gjë se sa masa e sigurisë. Ajo që thash, pa njolloset, se ti je avokat dhe di shumë se çfarë do të thonë. Ajo që thash unë është shumë e thjeshtë. Isha i qartë. Jo, jam dakord, nuk po them. Shpjegova që ligjërisht masa duhet marr pas autorizimit nga parlamenti dhe kjo do ishte respektimi kushtetutës dhe kodit procedurës penale. Nga ana tjetër, të shpjegova motivet që ndoshta e kanë shtyrë këtë strukturë ta bëj kështu kësaj herë. Pra ti thua që me vedije këta të spakut ose dhe GJKK-s me vedije po. Kanë dashur ta bëjnë gabim. Besoj që po. Se s'po themin që kanë faj, po. Besoj që arsyeja ka qenë debati i madh dhe ikja e ish-ministrit jashtë, kaq. Mendoj unë, mund të jem gabim, nuk kam problem. Nëse kjo analizës. Do e gjykoj gjykata më e lartë, që do thot apeli gjykatë e lartë. Pa merak se i drejti zhytet, por nuk mbytet. Jo, unë nuk kam asnjë merak. Po ka të drejtësi, do bëhet. Unë nuk kam merak, do ta dish merakun tim. Në qoftë se Sali Berisha është vërtet i fajshëm, dhe unë besoj se po. Po për logjikën time ama. Po. Se unë s'kam as prova as ndonjë gjë. Po unë them, ajo si kur do të thë ti, në qoftë se je 30 vjet në atë moçal, në atë knet, mos prit domethënë që ti të mos bësh shtëpis. Kjo s'është e thënë, sepse edhe avokatët një pjesë të madhe janë të korruptuar, po fakti që ne ushtrojmë profesion të tyre, jo të gjithë jemi të korruptuar. Jo, ne un po flas domethënë për pjesën politike. Unë s'para gjykoj askënd, është procesi që duhet anë. Shumë bukur. Provat, letrat, kaq. Po, edhe unë këtë dua të them. Se duhet me patjetër që ti ta njollosësh një lloj procedure që e ke nisur dhe që shumë njerëz mund ta kenë mirë pritur në këtë mënyrë. Kjo ishte konstatimi im. Po atë mund ta kam gabim unë pastaj. Ai është një gabim procedural i cili do duhet korrigjohet dhe nuk ka ndonjë, nuk e cënon themelin e çështjes në gjykimin tim modest. A është mirë që ndodhi? Jo. Po nga ana tjetër, çfarë na bën kjo të kuptojmë? Na bën të kuptojmë që ne duhet që ligji në fjalë që jep që ngarkon me detyrim drejtësinë për të kërkuar autorizim nga parlamenti, unë mendoj që duhet ta shmbim. Pse? Asnjë njeri s'duhet këtë imunitet në këtë republikë. Pse duhet këtë imunitet? Për çfarë? Se do ushtroj detyrën në presioni filialit të Fistekut? Asnjë problem. Një njeri që bën detyrën në rregull nuk ka asnjë problem në jetë. Fare, hiç zero. Për çfarë duhet drejtësia të vetë marr autorizimat? Asnjë autorizim të hiqet ai ligj. Ai është ligj i gabuar. Mendimi im ky është. Fare. Pse se po mendoj parlamenti që s'duhet të hiqet, s'duhet drejtësia ta marrë hetim një njeri? Jo, duhet absolutisht. Po duhet hiqet ajo. Jo, unë do të thosha do shtoja edhe më shumë. Çdo imunitet. Çfarë ndryshimi pas ka deputeti nga ti dhe nga unë, domethënë fund ditës, sepse ti kryen një punë, edhe unë kryej një punë, ai po një punë. Sepse ne ngërçi na asjeu ai ligji, se çfarë ndodh më, de facto ndodh që ti sa kohë të duhet për të vajtur për të marrë autorizimin, ti ikën tjetër jashtë. Ti ikën më. Dhe ti se merr dot. Bësh drejtësi pastaj. Në rregull jemi? Po, shumë rregull. Po, kjo është faqe ka ndodhur. Po, ka ndodhur. S'ke nevojë fare. Pra ne duhet ta ndrojmë këtë gjë. Pra un po them që ajo që ka ndodhur në vendimin në fjalë, ne si juristë dimë që është shkelje. Po. Por ajo nuk e cënon themelin e çështjes. A e ti të gjë? Tani, ne na ndodh një problem, se nëse vazhdojmë me këtë ligjin kështu, i bie që të gjithë që marrim në hetim të ikin jashtë, edhe pastaj çfarë si do bëjmë drejtësinë? S'po them që ky do ikte, po them në parim. Iku një ministri para 2 muajsh, 3 muajsh. Iku. Hop. Si bëhet? Kaq e thjesht është. Kur do ta ndryshosh atë? Nuk e ndryshoj unë, por ne duhet që të shkojmë të vërtetës. Pra, kur ne themi që për personin në fjalë është bërë kjo shkelje procedurale, kjo është e drejtë, e vërteta, dhe gjykata më lart ka për ta korrigjuar. Por nga ana tjetër duhet kuptojmë që ligji jon i lejon hapësirë që një të pandërgjeshëm, i cili pasi e ka vjedh X vite vendin, ikën, kocet e ikën dhe ti se vë dot para drejtësisë. Gjelëm këtu. Mirë. Adreti, para disa muajsh që ishën në Departamentin Amerikan të Shtetit, çfarë të ofruan? Pra, të dhanë një mbështetje dhe të çojnë ata ty
si një shpresë për Shqipërinë? Jo, pra të thanë që krijoje një lëvizje sepse jo, do kesh mbështetjen tonë? Jo, nuk funksionojnë kështu ata. Aty un kam qenë në kuadër të një programi që quhet IVOP, që do të thotë programi për International Visitor Leadership Program, që do të thot programi ndërkombëtar i leadershipit vizitorëve të huaj. Mm-hmm. Pra, individ të cilët në vendet e tyre spikasin dhe konsiderohen si individ që mund të kenë premisa për të qenë personalitete në jetën publike të vendit, dhe kryesisht në politikë, marrin pjesë në këtë program. Ky program konsiston në rreth 4 javë udhëtim në të gjithë hierarkinë e institucioneve amerikane, nga bashkia më e thjeshtë deri në departament shtetit, dhe ti shikon se si funksionon aty ajo demokracinë në përditshmërinë e vetë zgjedhjet. Amerika është një vend për shumë aqë më sova unë, që një vend që çdo ditë ke zgjedhje në një ose zgjedhje për prokuror, ose zgjedhje për gjyqtar sipas shteteve, ose zgjedhje për këshilla bashkiake, për bashki, për kongres, për senat. Vota në themel. A kish probleme? Shumë probleme dhe aty. Pra është një vend që ka dhe ai probleme, por vota dhe gara është një formulë e cila e vet korrigjon veten kur gabon. Për shembull, për të qenë kandidat për zgjedhjet në Amerikë për president, mund të shkojë kushdo edhe pa qenë antar i Partisë Republikane apo Demokrate, dhe shpreh kandidaturën aty dhe pasi votohet nga njerëzit merr pëlqimin. Rasti i presidentit Trump ka qenë i tillë, që s'ka qenë fare pjesë e Partisë Republikane. Dhe ai shkoi dhe u nominua si kandidat i tyre dhe u bë president i Amerikës. Pra kjo është ajo që merret aty kur shkon si model. Mm-hmm. Shikon si funksionojnë institucionet, shikon se si funksionojnë marrëdhëniet mes Kongresit, Senatit dhe presidentit. Për shembull, presidenti Shëbave nuk shkon dot në Kongres pa e ftuar Kongresin. E ka të ndaluar të hyjë. E ka të ndaluar të hyjë në atë godinë. Nëse ata nuk e thrasin, sepse është ndarja mes ekzekutivit dhe legislativit, pra ati që ekzekuton vendimet e parlamentit, dhe parlamentit, se ata nuk e kanë parlament, po e kanë ndryshe, që merë vendimet. Tani që ndodhë në Shqipëri, pra ti bën balancën, thua si qytetari Shqipërisë, thua, po ti... Sa këtë fare që kanë ata thua. Po ti thua Shqipëria Republikë Parlamentare, që do të thot ligje duhet i bëj parlamenti. Merë statistikat shikon, 80-90% të ligjeve 100% të bëra në parlament janë projekte të quara nga Këshilli i Ministrëve. Dhe ti thua, po kjo s'është republikë parlamentare, kjo është republikë kryeministrore. Kryeministri idetë e tij e çon parlament, ja miratojnë ata dhe ky qeveris. Dhe ky është ndërkohë në Amerikë presidenti nuk hynte dot aty, nuk vende dot fare hiç. Dhe ti në këtë program merë këto modele të shëndosha, nuk ka nga këto histori të thana ashtu të bënë kështu, funksionojnë ndryshe, ata janë shtete serioze. Në Shqipëri, nuk janë, nga Shqipëria nuk janë, ishe, nga Shqipëri. Tani, nuk janë shtete ato që funksionojnë me gjukata që vendimet mere në kafe, apo me politikanë të cilët i zgjidhin historit në telefon. Ato janë shoqëri që funksionojnë me protokoll, funksionojnë me dokumenta, ato janë shtete si që dhe ne duhet bëhemi, në miniatur, po ashtu duhet bëhemi. Unë besoj që do bëhemi, po. Në më thënë, ti ishe i vetmi nga Shqipëria në këtë program? Unë isha i vetmi, aty ishi 24 përfaqësues nga 24 vende nga gjitha kontinentet e botës. Unë isha i vetmi nga Shqipëria dhe isha i vetmi pas shumë vitesh nga Shqipëria. Si u përzgjodhe? Ai program nuk është me aplikim, është me përzgjedhje nga ambasadat e vende e çdo vendi, pra ambasadat e SBA-ve në çdo vend të botës bëjnë evidentimin e. Domethënë takimi që patë para ca kohësh me jurikim, me ambasadoren, domethënë pas ka vletur për diçka. Ndoshta. Po jo vetëm, un kam pas takimet. Nuk është un negativiste jo, në vetvet ajo që po pyet. Un prej vitit 2012 e këtej i kam takuar në mënyrë sistematike gjithë ambasadorët e SBA-s në Shqipëri, që pas një programi që ka marr pjesën në debatet e të rinjve në vitin 2012-2013 ka qenë një program i ambasadës. Prej asaj kohe më kanë ftuar sa herë kanë ardhur ambasadorët, sa herë ka pas festat e katër korrikut që është festa e pavarësisë SBA-ve. Pra unë kam takuar gjithë ambasadorët, ajo me zonjën Kim, un kam foto edhe me Arvizum shumë. Po zonja Kim që e një personaj e cila krijoi debatën në Shqipëri për shkak dhe të momentit historik në të cilën ndodhet Shqipëria dhe debatit politik që këtu ka. Ishte debati mirë apo i keq? Me kë? Ajo që prodhoi zonja Kim. Po unë e shoh zonjën Kim si një përfaqësuese të denjë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Debatin e kisha fjalën. Debati këtu? Po, debatin shumë, që prodhoi zonja Kim. Shumë pozitiv, më zotrisi, debat që prodhoi një, do me në zonja Kim qoj për para proceset të reformës në drejtësi. Një që në pona shega ati, thot zonja Kim, thot shkatroj opozitën me qasjen e vetë, dhe dyta, dhe më thënë, firmosi një
kodë zjedhor në datën 5 qëshor në oborin e ambasadës amerikane dhe gjë të cilë 2 muaj më vonë zoti Rama e shkelmoj si një top plastiku pa e dit pa e dridhu që e piku fare dhe zonja Kim nuk tha asnjë fjalë. Tani t'ja kërkoj asaj unë probleme. Jo, s'pe e kërkoj, unë po të bëj pyetje për të ngjitur për pasur një lloj analize se e gjykon ti. Në vende serioze. Ti mos kreshkit nga pyetja, kjo është. Jo, po të përgjigjem, në vende serioze, ashtu siç duam ne ta bëjmë. Pra Shqipëria të jetë një vend serioz, një partner serioz. Shtetarët nuk shkojnë as të kërkojnë ndihmë në ambasadë për zgjidhje hauet e shtëpisë vet, e as shkojnë për të qenë në ambasadë kur nuk mbajnë premtimet në elektoratit vet. Se kjo Amelika është e mirë kur kemi hau dhe bëhet e keqe kur na prishet interesin. Rregull, Amerika është ajo dhe kur kemi hau dhe kur na prishet interesin. Një retorik politike. Jo. Më shumë politike. Ishte më mirë më pak më parë. Jo, ke shumë gabim. Jo, jam shumë drejt. Ishte shumë e thjeshtë. Shumë të thjeshtë për ta bërë përgjigjen. Zonja Kim tha, i tha shqiptarëve mos hani bar në qoftë se doni që të mbani zotin Berisha aty. Pyetja ime është naive vëlla, po ma thuaj mua sepse unë dua ta kuptoj, jam nga Konispoli, unë ose nga Vermoshi dhe nuk kuptoj kaq bukur. Domethënë nga kjo jeta e metropolit. Po. Tha e tha mirë, e tha keq, bëri gabim, bëri mirë, atë që u bë në datën 5 qershor në oborrin e ambasadës amerikane ku ne tham u rrugulluar kodi zgjedhor. Dhe ky zotria e çbërit. E the ti se unë se kam thonë, unë kam qenë kundër. Po mirë, ai kanë thënë ata që po na ndjekin. Po ata. Dhe unë dua jo, ata se kanë thënë. Pse thotë ti e kanë thënë? Po unë pritej sa kam dëgjuar. Jo, po mirë, unë jam një nga ata. E tha vetëm ta them unë kush e tha. Po jam një nga ata. Jo, e di kush e tha. Po kush e tha? E than ata që përfitonin nga ajo histori, edhe e than ata. Pse ti duhet domethënë që të kishe me patjetër dhe hiqin e koalicioneve dhe aty. Jo, e than dhe ata që han buk nga ata që përfitonin nga kjo histori. Që përgjithsisht i shikon në ekran. Pse u prish 5 qershorit? I shikon në ekran. Pse u prish 5 qershorit dhe Yuri Kim nuk e pati fare problem domethënë që thoshte gjysmë fjalë. Po tani thirr Yurin këtu e të përgjigjet. Tani un kam Adriatikun që ka është ka qenë le të themi një i afërt mi. Adriatiku s'ka qenë as në tavolinën e kodit. Po çfarë mendon ti? As un mendoj që hauet e këtij vendi të ston, duhet i zgjidhim ne pa u qurravitur në asnjë ambasadë, kaq mendoj unë. Është sa e thjeshtë është vizioni im. Vizioni im është që nuk shkojmë të paguajmë lek për të bërë foto me presidentët në Amerikë. Po ja të dakord. Jo, si e dakord, se janë gjëra të thjeshta këto. Jo, si janë kaq të thjeshta. Dhe vizioni im është që ne nuk qurravitemi në asnjë ambasadë. Ne marrim vendime për shtetin ton dinjitose, sillemi me dinjitet, nuk e vjedhim shtetin ton, e pasurojmë popullin ton, e begatojmë vendin ton dhe i trajtojmë ambasadorët e vendeve mike si mik në një shtëpi me dinjitet. Kaq e thjeshtë. Dhe kur neve nuk jemi kështu, atëherë është neve ne duhet nuk jemi duhet, kështu, po? Populli i këtij vendi duhet të marr masat për ta bërë këtë vend kështu. Kaq e thjeshtë. Nuk e shiko, i devion prapë përgjigje, nuk kam çati veja. Më i drejtë për drejtë e kaq. Ja, ka, e mëson qytetarët. Shiko, në qasjen time që të kuptohemi bashkë. Nuk është se un jam më pak amerikan se sa ti. Në raport. Dhe ja un bie dakord me pjesën e retorikën tënde kur thua që hallet tona po duhet të zgjidhen vetëm se po, fiks. Po kur ti pastaj je ystur për të rregulluar hallet tona dhe ne të themi faleminderit, po. Sepse ne s'po i rregullojmë dot vet. Po. Je ystur. Un kam përshtypjen domethënë që duhet të jesh sadopak e barabartë. Sadopak. Domethënë jo të mua të më gjuash me varre dhe ty të të ledatojnë. Po se di un këtë. Po ne kjo është gjë që duket. Po tani të duket. Se përdesa ke i diramun akoma aty, që na vjet ditën për diell, nga mëngjesi deri në darkë për sot e 10 vjet dhe ti vazhdon akoma domethënë ti rrap shpatullat atje, mos më duket normale. Un nuk e di këtë, ti e di, në rregull, dakord. Ajo që di un nuk përgjigjet për të tilla pyetje ku ka të bëj. Po jo. Ku futet në mes? Fare, të përgjigjem, më përgjigje se apo un s'ka. Okej, do të bëj pyetje ndryshe. Kaq e thjesht. Është kaq, po kaq e thjesht. Shpin ton e ndreqim ne. Në këtë vend duhet përgjigjemi ne. Llogarin, se thash tamam, dëgjoj edhe në fund. Llogarin duhet ta kërkojmë te ata të cilët votojmë. Që do thot, mos dil në për bot, me ata në Atlantikut, me ata në Oqeanit Indian për të kërkuar përgjegjësi për ca njerëz të cilët kanë marrë këtë vend peng me procedurë. Këtë vend e kanë marrë peng me procedurë ata të cilët e qeverisin në qeveri dhe në opozitë, dhe qeveria është pushtet zotëri, dhe të cilët bizneset i bëjmë bashk, dasmat bashk, vakirat bashk, është kështu si shtemuna po s'është. Po, dhe kur vjen puna, fajn,
për prishjen e pazareve të tyre ka Amerika. Jo, jo zotri, jo, jo, nuk është ashtu, nuk është ashtu. Është kështu si them unë. Ti e qortun në një Amerikën? Jo, mor zotri. Çfarë? Për çarta qortoj. Po kot më për një gjë që kjo s'më pëlqen, domethënë për mënyrën se si e ka, po un mendoj. Po. Po më qortoj patjetër. Do ti ta qortoj, ti apo këtu qortimin. Po, më do ta bëj një lajm. Por ka një arsye shumë të thjeshtë pse un kam një qasje të tillë ndaj atij kombi. Është shumë e thjeshtë. Okay. Sepse un jam njëri që i referohem evidencave historike. Ne jemi një komb që kur diskutohej që Shqipëria të ishte nga Lushnja edhe deri këtu afër Gjirit të Lalësit, se njëri nga këta tanët njëri nga këta tanët i mjafton dhe kaq pashallëk në regu, ai Wilsoni me 14 pikat e veta tha, jo, ai nocioni gjeografik që thoni ju që e vënin me gisht si pik, për këtë pikën zieni, tha, ai tha, ajo pikat e quhet Shqipëri dhe komet e vogla do vetë vendosin, futi nocionin e vetë vendosjes një, iku kjo. Pra, ne jemi dhe kaq sa jemi fal ati shteti. E dyta, kur ato bajonetat e Miloševićit çanin barkun e nënave të Kosovës dhe i nxinin fëmijët, ne nuk kishim takat as për të mbrojtur veten ton këtu, po erdhi ajo Amerika andej edhe i doli zot shqiptarve aty dhe ne kryuam shtetin e dytë shqiptar në Ballkan kur nuk mendoje që do ndodhte ndonjëherë. Kur ne nuk kishim ushtri dhe nuk e kemi. Ditit kesh në një ushtri se unë... Jo, gjithmonë e më pak. Stërvitore e kemi ne, më kupton t'i ku. Ne kemi repart ndimës. Ruen ca në magazinat. A, shtu. Tani, ne, kur nuk kishim ushtri, u bëm pjesë e NATO-s, që është alianca me madhe ushtarake e botës. Po. Dhe nuk u bëm pjesë se i shtonim në një vlerë NATO-s për në janë. Absolutisht fare. Ne u bëm pjesë e NATO-s, se ajo Amerika që thoni, u donte, që t'na merte në mbrojtje për t'na mbajt, si një vënd, mik, partner, dashamirës në këtë rajonin ton. Tani, nëse mendoni se hauet e këti vëndi vinë nga Amerika, jo, unë do bë me ju dhe do bje nga mëngjesin derta. Jo, se thash këtë unë. Unë them që nga i vënda ndej, ne nga kanë ardhë vetëm zgjidhje derta. Po, pra, po, nuk thash këtë unë. Problemin ne këtu e kemi, se, disa njërës, makut pangopur, kanë 30 vite që vjedhin vëndin e vetë, dhe sa ko janë pushtet dhe janë mirë, Amerika është e mirë, kur bjen nga pushteti e si janë mirë, fjojnë e shajnë Amerikën. Tani, unë nuk kam dërmënd të rrjet bëj gjyqin e Amerikës, zotri. Unë kam dërmënd këtu, të kërkoj logari atyre cilë t'i paguajve taksat e mija. Po, sigurisht. Kaq. Se Amerika s'ka, as je pas merë këtu me raport me jetë në përdiqme. Unë legët taksat e mija dhe ti ja paguajmë zyrtarve të këti vëndi. Këtyre do kërkojmë logarine. Në regu, maroj kjo. Pyetja tjetër. Mirë, Adriatik, për ta mbyllur, si kanë rezultuar pra gjitha këto takime që ti ke zhvilluar deri tani dhe sidomos këto në diaspor? Mund t'i kishit futur dhe me kronika, kanë rezultuar shumë shumë pozitive. A Hipokratesi më duk takimi më i mirë apo kanë gabim? Të gjitha, në Rrëshenin që shumë i madh për numrin e banorëve që ka Rrëshenin, se 4000 banor kishë Rrëshenin, një 6-700 meta kanë shesh. Po ata që kanë qenë kanë ardhur. Okej. Se hiç plej të moshuar ditë. Okej, e kuptova se si. Referuar numrave, Rrëshenin ka qenë më i madh. Me statistikat e Rrëshenit duhet që ne kur bëjmë aktivitetin në Tiranës të kemi 80-100 meta në shesh. Domethënë ka fut sikletë. Por, pritja ka qenë shumë e mirë në Rrëshen, ka qenë shumë e mirë në Pokratec, se si që thënë duke edhe nga pamjet, ka qenë shumë e mirë pritja në Firenze, shumë e mirë pritja në Milano, kemi bërë dhe aktivitetin e Rrëshenin, Pokratecin, Milanon, Firenzen, tani kemi Beratin, pra pritja ka qenë shumë e mirë kudo. Unë këthem, s'kam 3 ditë që kam marrë nga Milano, aty u mblodh një komunitet mbi 500 shqiptarë, të cilët mua më gëzojmë pse nuk vinë as me autobus, as me furgona me detyrim, as me listë vende shpunesh, as me para, as me dhunë. Janë ata si merr dot ashtu fare. Po, janë shpirtra të lirë, të cilët vinë aty sepse kanë kuptuar mesazhin. Tani, ajo që po bëjmë është po shkojmë kudo dhe po harxojmë shumë energji dhe në diasporë, sepse unë besoj fort dhe ne si ekip besojmë fort që diaspora do jetë çelësi i suksesit për ndryshimin e Shqipërisë. Përse? Se nuk i presionon dot me vendin e punës, me kempin, me pensionin, nuk u çon dot tatimet aty që të i detyrosh, nuk i merr dot me furgona e autobuza, nuk i heq dot nga vendi i punës, nuk u bën dot presion e OSO, nuk u ablen dot votën me 50 euro, nuk i gënjen dot me një thesë mioj, nuk i rret dot me të fortët e lagjes, dhe trupa jonë elektorale në diasporë është mjaftueshme madhe sa për të krijuar dallgën e nevojshme që të ndodhë përmbysja.
dhe ne do shkojmë në çdo qytet në diasporë ku shqiptarët do organizojnë dhe do na presin. Do të them diaspora është le të themi aja dhe pastaj jo vendi këtu është aja, por do t'i kushtojmë rëndësi të jashtëzakonshme siç askush nuk i ka kushtuar, sepse besoj fort që janë një pjesë shumë e domosdoshme për ne. Janë kontributorët më të mëdhenj ekonomik në 30 vite në Shqipëri, parë dhe në terma interesi, flasim ekonomik, janë kancion në Shqipëri me 25 miliard dolar. Janë investitori jashtëzakonsh. Ti e di që mezi pret të mbyllësh për dy pyetje do të ngacmoj. Se këtë të përshtypi. E shikoj domosë. Se kjo na s'ka problem, bëj edhe ti pyetje se. Atë ka jo lëvizja juaj. Po themi lëvizja akoma, nuk është parti politike. Lëvizje. Lëvizje. Unë shikoj domethënë ty, Flor Binaj, Edlirën, po. Pastaj pjesa tjetër nuk mund të jenë njerëz jashtëzakonisht shumë të emancipuar, shumë po. Profesionalisht të shumë mirë në profesionet e tyre, intelektual, por nuk i njeh njerëj. Po. Është kjo përshtypja ime, domethënë që nuk i njeh unë, sepse jo, nuk është përshtypja juaj. Ka dhe personazhe tjera të cilat njihen, po unë i kam shpjeguar në disa raste, por shpjegoj filozofinë që është ndjekur. Nuk ka qenë qëllimi që të përfisnim në lëvizje dhe në themelues të lëvizjes njerëz të cilët kanë famë publike. Por ka qenë qëllimi për të marrë individ të cilët sillin cilësi në jetën publike. Ata që ti sot nuk i njeh, nesër do t'i kesh personazhe shumë interesante dhe shumë cilësor në jetën publike që të gjithë do t'i njohin. Pra ne jemi munduar të sillim profesor të cilët janë të jashtëzakonshëm në fushën e vet. Profesionistë të cilët janë shumë cilësorë në fushat e veta dhe konsiderojnë dhe perceptojnë në komunitetet e tyre si të pakorruptuar, dhe këta njerëz do t'i japin publikut përmes aksioneve konkrete, që do të thotë këta do të punojnë dhe po punojnë për të skanuar legjislacionin, për të bërë propozime ligjore, për të bërë debate nesër cilësore në publik. Ki parasysh që jemi vetëm dita e 25 35 sot që flasim. Nuk e kritikoj. Dhe ne në 35 ditë kemi bërë kaq shumë. Jo, nuk e kritikoj për këtë. Thash, po pyes domethënë edhe për kurresht, edhe për kurresht. Janë të gjithë themelusit janë profesionistë të konfirmuar dhe me të realizuar në fushat e veta. Ne nga që jemi ngopur ne, Shqipëria, nga që është ngopur me propagandë, e ka më kollaj të përtypi një njerëz që është sado pak. Këtë duam ta ndrojmë ne si percepti. Dakor, pra, un po them se çfarë është. Po. Dhe për shembull, po të zë një emër kot tani. Nëse po. Ti për shembull te grupi jo do ishte Aurel Plasari për shembull, po. Që e njohin botërisht se kush është, në thetash profesor. Atëherë domethënë do thoshin prit se Adriatiku, Flori dhe Edlira nuk janë vetëm këta tre. Sepse kjo ka qenë përshtypja e të gjitha këtyre nismave të rira, të Arlin Qorit apo të nismës Uri. Ama këta nuk kanë njerëz nga mbas. Ta janë dy njerëz, tre dhe nuk kanë më njerëz nga mbas. Asi lëvizje e mbashme nuk është perceptuar me individ të ndryshëm siç ti po përmend tre aktualisht që janë më të evidentuarit, por ki një parasysh. Nuk është tentuar të merë njërës të famshëm për të kriju. Kjo nuk është qështje fasade. Kjo është qështje një, është long trip kjo është thimi gjatë. Kjo është qështje... Po shqiptarët e kanë qeftë qikës këtë pjesën e propagandës. Shqiptarët i ka marë në qafë propaganda. Ne nuk i ka marë në qefë, po unë po them që i ka në qefë. Unë po të aspiroja që ti pëlqeja të gjithë njerëzve me një herë, nuk bëja këtë rrugën e gjatë, i bia shkurt, nuk më thret pushtetit, sa më thret cilësia drejt pushtetit. Po të që për të kapë në njëco pushtet, i bia shkurt isha bërë me këta. Kjo që po bëjmë është që rrugës të japim mundësin qytetarve të këti vëndi që të kenë cilësi. Të famshëm do bëjnë rrugës, pa merak. Janë zakonisht cilësor në fushat për kacen komunitetet që i njojnë dhe do jenë prurjet jashtë zakonshme për Shqiprinë në muajt dhe vitet që vinë. E paska në ta me një për 2025. Mirë, Adriatik, falemderit shumë që ishe me nesë. Falemderit për apsiren edhe uroj të shkojmë barë në vazhdim. Falemderit edhe tja orë. Falemderit edhe ju të ndërruar të lëshkues për mëndjen, e du të shihemi sërish në podcastin e radhës. Nga unë Grisela Zendeli, mirupafshim.